Zhytësit nën ujë marrin frymë nga aparatet për frymarrje. Shtypja e këtij ari në bozë duhet të jetë më e madhe se shtypja e arit atmosferik, për shkak se duhet të kundërshtojë presionin e ujit. Në të kundërtën, zhytësit nuk do të mund të merrnin frymë. Me rritjen e thellësisë së zhytjes, arritet shtypja e arit që thithet e si pasojë rritet tërheqëria e azotit në xhak. Në rast të kthimit të shpejt në sipërfaqe të ujit nga thellësia, shtypja e arit zvoglohet shpejt ose shkaktohet dekompresimi, në çrast nga xhauku liron fluska të mëdha të azotit të tretur, të cilat mund të mbyllen enët e xhaukut duke shkaktuar probleme serioze shëndetësore. Për këtë arsye, zhytësit në sipërfaqe duhet të kthehen ngadalë në mënyrë që gjatë dekompresimit të formojnë fluska të vogla azoti, që nuk do të rrezikonin mbylljen e enëve të xhaukut.